ju si vlerësoni vetën si artist? Artist BMW? BMW është, do më thëmë... Black Magic Woman. Jo, është i bom mjeshtërisht vetë, BMW. Bom e vetë. Po, ju jeni artist BMW, artist Fiat? Fiat, kjo, ja. Artist po. Audi, apo artist Volvo? Tja shpjegojnë dhe publikut. Okej. Okay. BMW i bom mjeshtërisht vetë. Okej. Okay. Audi, artist i urt, i disiplinum, inteligent. Oh. Fiat, frymëzues inteligent, antisistem dhe metaban. Volvo, i vërtet, orator, i vlerësuar, original. E loja, Volvo. Loja janë lekët, lekët nuk përmenen. Nuk bravo, bravo, bravo. Qa për të thonë ti, Mercedes nuk kia? Unë e digjit ti shkuar Mercedesi, edhe më mirë se Mercedesi. O më përgjegjën që ta? Po. Menoj që, ja, që ja, mas mi e pilon që ta, i bom vetë. A? I bom vetë. I bom vetë. Po. Self-made man. Po. A kone kërë si së më më? Ska, e bojmë. E bojmë. Prodhim Kosovë, Shqipni, bashkë. Direkt, ja. Ja si bojmë, Gjohen.